Mëndi, a jenë zgjeruar shqiptarët, kur kanë ardhë dhe sëmanët, apo jenë të kurur. Ka tezat e historianëve serios, një repetire që përveç Shtat Myllerit është edhe Hasan Kaleshi, që mëndoj se ne kemi në hak shumë, që thotë se shqiptarët ja kanë po hajrin pak në fillim shtetit të sëmanët, janë zgjeruar ka pak në teritore. Kësë ka të keqët tuet, këtë popë të zgjeruar dhe të kurur. Pse duhet ne të kemi këtë brengë? Hungaria sot shme ka humbër 2/3 e teritorit. As det nuk ka, ala me qytetesh, i ka humbër. Ka një Kosovë brenda Romanisë. Vojvodinës, edhe Romanisë. Teritor sa dy Kosova kam pas që i ka ngellë Serbisë, teritor sa dy Kosova e ma shumë i ka ngellë. Që janë dikur? Një Kosovë ka ngellë në Slovakinë sot shme e mësë flasë.